Përshëndetje, mirë se keni ardhë në vlogin tem të parë. Të vazhdojmë në dhomën e nejës që është në gjithë me guzhin. Telefonin edhe hi live. Po, edhe një detaj të vogël ku marrëm ju kalzu. Op, gabim. Venin ku hajna bërk. Are you ready? 24 sot jam e ly me eksisene. Ta boj diçka për hek tjera se ju një të më shku këtë anirë. Kjo është që të jam, që e kam veqone, e kërkosh tjetët,